gjithmonë që është sekret shtetëror të dihen rezervat, kontrata, mënyra e këto, po edhe vendi se ku ruhen, normalisht. Po mënoj që janë përcaktuar edhe me ligje çka është sekret edhe çka jo. Natyrisht duhet me qenë vendodhja, sasia, sa është sekret, mirë po blerjet edhe këto duhet të jenë transparente. Mënyra si blihet, çmimi, gjitha këto, për shkak se ato janë mjete të taksapaguesve, të cilët dojnë me pa edhe se si shpenzohen, kështu që nuk është asnjë të drejtë kemi që të fshehim mënyrat se si negociohet edhe se si blihen rezervat shtetënore, sidomos ato të cilat kanë bënë kryesisht me ushimin. Unë vjen mirë që është duke u marrë drejtësia me këtë çështje, me këtë pjesë. Mendoj që secili për punën që ka bënë në fund duhet t'jap llogari, për shkak se ka pranuar pozicionin që t'jetë në tillë. Ka qenë mënyra e dur ajo, thonë drejtë nuk është që jëm shumë në dieni për mënyrën se si është vepruar edhe si është kaluar, mirë po janë rregullat ligjet, cilat asnjëri prej neve nuk mund t'i tejkalojmë edhe t'i shkelim, sado që na pëlqejnë apo nuk na pëlqejnë neve. Kështu që ose ka pas deklarata, domethënë nga më të ndryshmet prej asaj që jo nuk është diskutuar me afarisin i cili u arrestua u morën pyetje për këtë çështje, derisa më vonë pikrisht avokati i të njëjtit ka deklaruar që po, është ministra e cila ka kontaktuar dhe ka kërkuar të njëjtit që të bëjë negociatat për këtë çështje, derisa një gjë të tillë në bazë edhe të njësve të këtyre zhvillimeve që lidhen me rezerva shtetërore mund ta bëjnë sekretari i përgjithshëm ministri dhe zyrtar të tjerë që u delegohet kjo punë. Po them deklarata të tilla ka ja avokati në emër të klientit tij, po. Klientit tij në anën tjetër ministri, kështu që nuk është që po vishë ministra deklaroi krejt ndryshe në bazë të asaj se çka tha avokati. Besoj që me çim ku është proces edhe gjyqësor, atëherë ata duhet përballen edhe ne me institucionet e drejtësisë. Mirë po ajo që ka shumë rëndësishme edhe që është duhet dihet edhe të jetë transparente çdo cent i cili shpenzohet nga institucionet publike për shkak se është taksë e cila paguhet prej qytetarëve të këtij vendi dhe ata kanë të drejtë të dinë për se cilin euro të shpenzuar nga shteti i Republikës Kosovë. A ishte pak e ngutshme deklarata e ministrës që unë besoj në pafajsinë e tyre për drejsa procesit veç në jetime si për? Po besoj, ajo është mbrenda asoj situatës dhe me qenë se është deklaru e tilë, ndihet e tilë, po që procesit gjithësor besoj hetimor në fakt në fillim, do të që jep të drejtën nëse jo të dy palve të cilat janë përfshime në këtë situatë. Po, për juve, po ju për, si deputet i Lëvizjes Vetëvendosje, që si subjekt politik edhe sa që keni qenë në opozit, por edhe tash në vazhdimësi, i shohim disa lloj videove që postohen, pikrisht prej subjekt i Lëvizjes Vetëvendosje, që bashkë ndalë ajo, është ndalë kjo, për derisa ka, dhe më thonë, rasit të tila, kur edhe njerës që janë në qeveri tash pohetohen, për në ndyshime, gjithmonë për kështë përdorim të pozitës zyrtare. Në këtë pikun mendoj që ma shumë dohemi me punu, se sa me umar me video të tila dhe me një poequi PR, për shkak që për qeverisjen PR-i maj mirë është puna, dhe ato e vlerësojnë qytetarët, sepse ato edhe e ndjejnë edhe prekun. Një mundemi edhe video edhe gjithë gjë me ju ofru, mirë po ajo që ka shumë e rëndësishme